for that. E njerë, që ka, jo agone edhe mirë se ardhët pranë këtë shpjegimin e ri të këtij triku që e kom qenë një story më përpara, që është një trik klasik. Kjo trik pra është shumë i thjesht, kreshka e vinë është një monedë çfarë do, po qëta që në këtë vetë kom i tërgu edhe do detajet të këtij triku se që punin me bo ma mirë, edhe kretë që e vinë është pra një monedë, një tavolinë edhe me mësu që trikë. Kështu që të vazhdojmë atë shpjegimin. Okej, pra, shpjegimi i këtij triku është para shumë i thjesht, shumë shpejt mund ta më shpjegoj që trek si çysh bot, mirë po më vonë kam ju shkuar me do detaje që shumë më bëu këtë trek më magjik. Po një herë kreç ka ju vjen është një monedë, çfarë do, ne çto i kam 1 euro, çfarë do monedhë s'ka lidhë, mund ne edhe më bëu me sa të tjera që janë monedha, po janë të vogla edhe kanë densitet të madh, më çaj ka përmendë terma fizik. Po e keni këto poshtë edhe iluzionin është që jom ka e marrë edhe jom ka e kapi, qështo, po? Ketja bojnë qështo e marrën edhe e kapin monedën, apo? Qështo krejt. Po qëto mundin me boj iluzionin, që jeni ka e merrëni, po në fakt e rëshetni për poshtë. Që ka ndodhë, është e rëshetni poshtë për me ranë ndodhë. Ose me ranë në prehën, ose kudo. Unë e shpesh herë e gjujnë në prehën, mirë po më vedo që e keni pa në fillim, aty e kom gjujnë në dorë. Kom ajtë dorë në pra qëto për fundri tavolinës, edhe kara, edhe ju vinë pra një tavolin që është krejt e mbëllë. Nuk mundën mu pa në mes, si në tavolin gjamit. Po donë mu ka një tavolin krejt, edhe mundën me gjujnë në prehën, pra me gjujtë takë edhe me ronë prehën, ose mundin me lonë dorën për fundri. Po ma për para e kisha preferu me gjujtë prehën, edhe boni kështë për kapni. Bëni që të lëvizin jam 30-40 herë, bëni veç të lëvizin. Qëto, që ke lëvizin? Përshë krejt e kapin që të monedhen, e masen ku shkoni ju me bo që të lëvizin, atër e do këtë si me bo të aman. Edhe që tash, është krejt sugestion, krejt magjistar dhe jam bo qëtë slajdini e shumë, edhe kam bo që dasë se për kapim për më fakt ka radi ka poshtë, edhe të pramenaj një që kjo është në prehën tem, po tavolina është ma e nartë edhe kjo shëron prehën tem, edhe që tash ju e bëni iluzionin kada dale, që për e shdukni edhe të regoni dorën e shprasë, të regoni ditur shprasëta edhe që kjo është triku. Që kjo është paka shumë triku, monedhen mundin me pasë ose më prehën, ose mundin me pasë në dorë që shto, edhe masanej, masi që te keni në dorë kështë, që keni zhduk, mundin me e shfaq mëra pa veshit spektatorit. Po paka shumë, triko është veç me marë edhe me boj iluzionin që i ka e kapë që shto, po më fakt që kjo me ranë prehën, po më fakt të ranë tokë, edhe nëse një që shto, ka të shtu triko. Po që kjo është një trik i shpejt e shpejt, po që tash t'ju tregoj dhe detaje që shmune me bo këtë trik sa ma mirë. Detaji numër 1 i këtij triku është pra me gjetë një arsye se pse po e kap një qashtu. Edhe shpesh herë duke që ajo shumë fake, nëse keni po në video në temë, ju më bëhë këshem kara prej dorës në tavolin. Përshkaj se me pas prej fillimin tavolin, sot pse se ka zhduk me një herë në dorë. Për që ata do një me pas në arsye, shtu që arsyet që mundën me i gjetë ju diqka, është me e i lonë, pra 50 cent që aty, edhe me thonë që me rishto që me pangu 50 cent kafën, edhe që keni këtë të, ose a diqka që për i marë edhe për i për të jepin do, për që aty me bërë shdukje. Edhe jepja një kështë edhe bërë që për e shdukni. Unë fakt të kara kjo më prajnë në t'ju. Pra dhe me thonë që për ndodhë, që shëndodhë kem tavolin, është që shëkeni këtu tavolinën, krejt që këtë tavolina, kër e merëni pra parën për me marë. Pra krejt kjo është tavolina, kër e merëni jo parën edhe e rëshetni, kjo bjenë prehen, e pa që kërë këmë tash parën këtu, edhe këtu, e shduku, këtu edhe krejt tavolina, unë më i me bu që farë do shdukje. Edhe parën në me këmë prehen, edhe mundë një me vazhdu me qka do një që një me bu. Ose i qëshini kështu, tash e shdukët, ata ka aweja, edhe të mundin me thonë që i shkjo është diqka për shumë, edhe që i kemi dur të prahë në krejt, që ati mundin me shku edhe me marë parën shpejt e shpejt. Që gojnë parën e shtenin finger palm, ose në classic palm, që farë do palm e që i kemi qef,
edhe mundin me bo qëfar do të riku. Që kjo është një farë hapi i parë. Hapi i dytë që kisha thonë që është një detaj shumë i mirë, është që kalarësojnë një zhdukjen. Për shumë këse triku, kur ka ra parja në prehen, triku u kry. Kështë që qëtash e kini momentin me bo sa ma magjik. Edhe qëtash mundin me bo në një farë lëvize ma magjike, kështë për zhdukni e krejt. Edhe është një trik shumë ma i thjesht në shto, për shkën një trik i mirë kër jeni me shoshni në kafe ose jeni me shoshni dikon të pagu diçka të hongër tosta, diçka dhe edhe i lani 50 cent të avonin e më të zonë ose a diçka që këmë avonin e 50 cent mija që mere. Apo në fakt i gjunin prehen, kër jeni në të avonin, i gjunin prehen edhe i zonë që mere. Edhe këtër prehen ata wow, që që ditën është i parë, 15 sekundë që shumë ma gjekë, është taman ata kurse presin që keme bo të na i trik, jo keni bo që atër pa i vetë kështë dhe eqë. Për që ato, që kjo është një bar triku i thjesht, që mëni me mësu edhe besoj si ju ka pëlqyë. Që kjo është pra triku, për shpresoj si ju ka pëlqyë që kjo loj e zhdukjes monedës, që mëni me përdorë shumë në përqisi momente të vogla, po që mëni me ju bo shumë të mëlej në përshëshënje si qka dhe në mëni me pas një minut shumë të madhë në jetën e juvë shëqërore. Nëse që kjo është, për shpresoj si ju ka pëlqyë. Nëse ju ka pëlqyë, bëjni like që të edhe subscribe për me pas të ma shumë video pra me magji e sene ka video shumë që pëvinë. Edhe plus Agon Magic e kom Instagramin, pro Instagrami jam është kjo Agon Magic që une e thëmë qëto Agon Magice, se une gici sene. Shumë flesht, ojuhu. Bëjni follow që atyt, përshak se përveç që që sene që shto magjina i 10-15 sekund, bëj edhe live videos, që në qato live mëjmi ushti edhe juve, pra bëj live me krejt juve, për që ato shkoni që aty, bëjni follow, edhe këshini kur bëj live se ushti edhe juve me fornë me mua, edhe me fornë me shumë njerëz që i kom që aty. Për që ato që kjo është, edhe shime dhe njëme tjetër, me trika edhe shvijime treja. Peace!